E kuptoj. Megjithatë, ju besoni tani që ngjarja që kaloi në SPAK ka të dhënat e duhura për tu çmontuar. Ka të dhënat e duhura për të ngritur akuza për të tjerë persona, ka të dhëna për të zbardhur komplet të gjithë të ngjarje, sepse është një ngjarje që duhet të zbardhet, që mos ta përsëriten masakra të tilla dhe që Shkodra të rifitoj besimin ndaj autoriteteve dhe po ashtu të kemi një qytet të qetë, sepse ai qytet nuk e meriton as dhunën as terrorin. E qartë. Një katë çështje të tjera në SPAK, shumë të nxehta. Sot për shembull një biznesmen shoqëruar me pranga nduar në kryesinë e kuvendit për të dhënë shpjegimet e tij në lidhje me çështjen e sterilizimit mohon në fakt ta ketë njohur zotin Beqaj, ne kemi folur për çështjen e Toyota Yaris, ashtu sikurse e njohim ne. Si mendoni se po ecën SPAK-u dhe a do të ketë dosje, do të ketë emra, si duket puna e SPAK-ut se është hapur në shumë dosje në fakt, në shumë ngjarje? Është hapur në shumë ngjarje, ka disa që po ecin me hetime, ka disa që janë në përfundim të hetimeve, ka disa që priten masa konkrete arresti, qofte masa tjera shtrënguese ose skandaluese, do të presim në ditët dhe në javët në vim. Po, kjo është një punë rutinë tani e SPAK-ut dhe s'do përbëjmë surprizë, as emra konkret, as të niveleve të larta, qoftë do të flasim për krimin organizuar, qoftë për ata politik. Dakor, kjo duket si klishe, por keni ndonjë informacion nëse do të ketë ta zëm tani afër ndonjë dosje me emrat përveçëm se qarkullojnë Tiranë? Ka dhe ndonjë portal që shkruan emra dhe pastaj terret? Shikoni, në Tiranë qarkullojnë shumë informacione, ca janë të besueshme, ca duhen verifikuar, ca janë fake. Ne duhet të presim që këto informacione t'i certifikojë organi akuzës. Prandaj jemi shumë të përmbajtur dhe nuk bijem tashmë pre e thashë themeve për një lajm që ta bëjmë se sancional, pa prasur diçka konkrete dhe pa kuptuar lëvizjet drejt një subjekti të caktuar në cilin do të ekzekutohet një mas konkret. E qartë, ju keni thënë gjithmonë që nëse do të hapen këto dosje, do të ketë tërmet në sistemin e drejtësisë. Tani nëse vërtet do dalin dosjet të cilat ju i referojni, do të vazhdoj të jetë këtë tërmet apo njërësit janë bërgati dhe nuk do të ketë lëkundje tektonike? Në një nga këto dosje janë përmëndur shumë gjyqtarë dhe prokurorë. Dhe ka pasur informacione, sigurisht ajo dosje sekrete ti morë sot e urdhuruar nga gjykata, por nëse do të verifikohet çfarë është shkruar në ato transkripte të SKAJ e CC-s dhe do dalin që janë të vërteta, pra janë konsumuar ato vepra penale për të cilat aktualisht dyshohet, ne do kemi edhe gjyqtar dhe prokuror mbrapa hekurave. Mbrapa hekurave? Patjetër. Do jenë kapur në flagrancë, akuza do jetë kaqërënd se ata do të jetojnë mbrapa hekurave, jo në gjendje të lira apo të thiren si njerëz që kanë ndjeni për ngjarjen. Atëre flasim për vepra të rënda në ato dosje, për njerëz që i referohemi që aktualisht kemi një përfaqësues të prokurorisë i cili është me mas, po nëse do dalin dhe të tjerë që kanë kryer të njëjtën rol si ai, do të jetojnë jo në gjendje të lirë. E kuptoj. Do doja opinionin e fundit për vendosjen e drejtuesve të qarqeve, drejtuesit e policisë në qarqe. Një informacion që kemi para prak thot që po penalizohen nga mosnjoja e anglishtes, performanca e dobët. Në fakt, ju si e shikoni, janë këto shkaqet apo mund të ketë ndikime të tjera qoftë politike, qoftë për te politikës në emrimin e tyre? Unë vazhdoj të i bestoj konkurseve, komisioneve, asistencës ndërkombëtare, prezencë që ato kanë aty. Sigurisht, tani jemi në fazën e apelimit, do shikoj që nëse do ketë apelime ose jo, sepse ka një komision për apelimin ndaj ankesave në procedurat si janë ndjekur. Nëse s'do ketë, do të thotë se cili ka rënë dakord me ato pikë që ka marrë për shkak të mangësive të tij. Por, duhet ju them, ne jemi edhe në kuadrin e parafrimit legjislacionit, janë hapur kapitull të rëndësishëm ku një pjesë e tyre ka të bëjë dhe me policinë e shtetit, pra kemi të bëjmë me një reform që na çon më afër Evropës dhe nuk mund të pranohen në 2024 që ne mos kemi oficerë të lartë policisë shtetit që nuk gënjojnë të paktën një nga gjuhët e Bashkimit Evropian. E kanë ditur këtë edhe për shkak të moshës dhe aktivitetit,
është koha që këto kritere i pranojnë si të tilla, le largohen për të kryer një punë tjetër, po në policinë e shtetit. Po, anti-shteti, po përpiqet të ndërhyjë në këto emërime?